Urime plluma ju koft bajrami. Urime bajrami e ishalla e gëzoni. Kshyre qysh janë populli. Unë jam Përparim ktheju mu te unë, unë jam politikani. I kam durt mushta me me premtime të qeverijës, edhe veç ja baj plluma populli, o populli, o pllumat. Veç ja baj frrrr, kshyre pllu populli qysh gajq. Jena këtu për bajram, o, për bajram duhet m'ju qit edhe pllumav. Kanë harru shqiptarët që bajram do të me ba edhe me plluma. Kujto shku? Mos hajde knina. Shko qanina, pju, pju. O, kuku. E, urime plluma, ju koft bajrami. Urime bajrami, e ishalla e gëzoni, se qashtu do të m'ju qitë, o, pllumav. Do të m'ju qitë pllumav për bajram. Kanë harru. Amin o zot edhe juve ju rujt zoti. Edhe pllumat, nga shka pjo tham plluma, unë e pjo qes për bajram, edhe që nga shka pjo tham, kur të vinë zgjedhjet plluma, më më votu, më më votu, o pllumë, mos më prek, se s'du me ta shtru asfaltin. Pllumat janë të pafajshëm, sikur do qytetar, ok, sikur do qytetar që shkojnë, A votojnë për një kafshat buke, harrojnë mas zgjedhjev. Harrojnë. Nga shka pjo tham o njerëz. Mashallah, mashallah, pllumat vinë te na. Ka dalë moj se po fluturoni, po më hani. Kshyre qysh janë populli. Unë jam Përparim ktheju mu te unë, unë jam politikani. I kam durt mushta me me premtime të qeverijës, edhe veç ja baj plluma populli, o populli, o pllumat. Veç ja baj frrrr, kshyre pllu populli qysh gajnë. Harrojnë populli që a i gjuj unë me gur, a i gjuj me zalla, me shka mos. Me rëndësi është që Politika ka ardhë si pllumat që unë politikani këto populli gasin për një kafshat buk edhe votën ta dhajnë. Kshyre. O, o pllum, nga shka pjo thom, me më votu, se po s'më votove nuk të gjuj. Ja. Ka dal, ka dal, ka dal, kshyre. Edhe kshyre t'ju kallzoj edhe diçka, populli o mush men, si t'i hajnë qëta, a vjen politika, fryu, shkon populli, e qe kush ka met këtu, kshyre mu, politika që që kalli vet, e vërtet që kjo është e dhimshme, shkojnë populli, jet politika, E, për qata do të më mush men, si ta mushin barkin, ma e ronë është ai që ta jep bukën ta madhe ngrosh lirinë. Ma mirë është ti me buk, populli me gurë, që që shfletore ka dhe i kanë më në hangër që ta i populli. Normal, se s'dojnë gjithëherë, ndryshën, edhe këta mushen men dikura. E ju, mos bini n'provokimet njerëzve që ju mashtrojnë, ju, ju përdorin, e në fund shkelëm edhe në rracamës.